E kom bo një segment, ka më të pëlqy. Dhe në vetën që je trener, edhe i ki tri opcione, edhe ki me bo start, bench, cut. Do me thonë, dikën ki me startu, dikën ki me lonë rezerv, edhe dikën ki me shit pe ekipës, po. Ti ke lujt basket, për ndryshme, okay. Mojko konë edhe një basketbollër shumë i mirë, na kena lujt bashkë, për këtë ju që nuk e dini. Kështu që janë pesë pyetje, i ki tri opcione, po shkojna me të parën, që ka të bëjë me basket. Luka Doncici, Kobe Bryant, Jordani. A pe vrejnë se kom shti Lebronin? Se jam hater i Lebronit? As te se ke dorë Lebronin kërë, diqysh. I Jo. fort apo diqysh bajat, be. Ja. I fort, po diqysh, u konë shumë i fort. Po, të shumë i fort. Qa që fort, o, çfarë bajati Po, për qica. Jo, be, të tret janë të mirë edhe Luka edhe Jorda dhe Kobe, po masione veç e din qysh kur e kom pa dokumentarin Last Dance, Last Dance, në pandemi. Ka shti me dorë Jordan. Po. Po që kjo është qëllimi për këndo që bëhet dokumentar, artist, njerit madh që u kon, është çaj është qëllimi i dokumentarit me rrit edhe me kallxu botës për një me kush u kon edhe me rrit edhe me çti me dasht. Po. Unë nuk e kom përjetu Jordan, nëse kena përjetu Jordan të lujt, po i shkon pff, fenomenal. Po prap për mua është Kobe. Edhe pse Kobe është kopja e Jordës, E ke krejt pas ja ka idol vjedh Kobe. stilin, ja ka vjedh edhe, po ja ka perfekcionu bile shpesh herë menoj që do lëvize, ja mos ti hi fillet, mos bona. Rest in peace, Kobe, po de Kobe, Start. start, Jordan bench, Luka, Ah, sorry po. Ma i ri, Cut. edhe pse veç shtash ma i ri. pëlqen fort. Shumë i fortë është, Shumë i ekstrem i fortë, fortë dhe po. po më pëlqen që u bë Laker. Yeah. Edhe Luka cut. Për ndryshe sa një kërë mujtë. Shkojna me të dytën. E, Right, eh? right, ama kështu. Mund ma shumë, po. Mirë që përmenë dokumentarin, të shboni dokumentar për ty. Kush e kish luajtur rolin kryesor për aktorëve ndërkombëtar? Po na, se. Përveç te. Kush menon që S'di, kush cili aktori i Hollywoodit? Po, i Hollywoodit. Ja, po, s'di, s'di. Ja, s'di. Brad Pitti. Këtë jashtë. Okej, shkojna me të dytën. Femna rrume, kerri lom, shtëpia me bazen. Start bench cut. Në kongën e parë sjellë o kufi e ki një vers që thu Start femna, bench cut, po. po. Femna rrume. Mira, se... Po, Ja. Jo, be pre tash. Kënë e kështë cut. Cut. Shtëpi me bazen cut. Okej. Po, më është edhe pa shtëpi me bazen, Okej. po starti është kerri lom. Shumë e fortë. Ja, kerri lom. Kerri lom bile gjiko ma bën kur na bjen ka njerë kështu, e, nguc ma bën gjia do na mu do. Gjerë, se e moj shumë, e moj shumë. Fort të pedanta, me i të moj, kemi shpet do të mojt gishta me ecë. Okej, do me thonë pi bjen që bench femna rrume. Në bank. Ona është të flok të rrume. zzz, Dhe na i stili që u gore Rihanna kur i prejke flok. Oh, Okej. Jena në kampionat botëror, pyetjen e radhës e kom bo pak për futboll. Kush menon që është mas legjendari në Kosovë për futboll? Fadil Kosovë? Vokrri, Vedat Muriqi, Alerik Cana. Mos më ngushto me të pyetje, të tret janë legjenda. Okej. Start bench cut. Një dush me zgej. It's okay. Start bench cut, Po, da. ani po nisi nuk e përcjelli çashtu futbollin shumë, po start Fadil Vokrri, Po. bench Lerik Cana dhe Vedat Muriqi edhe të tret e meritojnë Të start tret. me kona. Po, da, po. Masi është ma i ri edhe ma, vetëm se është fenomenal spektakull, A e ke po na jep po- momente emocionuese shumë Je. shumë të mira po na jep për kombëtarën e Kosovës, gollat kejt, po tham, po shkoj në bazë. Me moshë je të shku. A ke pa betrit gjithë diqysh lien onë, është edhe në që të loj diqysh, hajt bese i ri. Gjithë u konë që kjo, ha? Ka na. Okej. High 3, high 4, high 10. Start bench ka ta? Po. Start high 3. U kone para, ha? Për sa ta. Po në o, haj i parë që ju Je kon te. Në ta. Po. High Në Shqipëni. 3 ju kon po, high 3 start. High. High 10 që bench edhe high 4 që po them cut. High 4 që cut. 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 Se cut mos po menojnë kështu cut, a vedin cut. Ku t'ja cut? Cut, jo, cut. Cut. Po, me pre. Cut it. Okej. Ka gjatë rona, ha? Okej, edhe e fundit, Mike. Zë shkon e Bruna Bjëndin. Trijat. Hiç s'ka nevojë start bench Hat-trick, cut. hat-trick, Trick. Okej, faleminderit Enz. Zë shkon e Bruna dhe qa tha? Bjëndin. A kështu tha lëshkuci. Trijat. Katërta. Okej, faleminderit. Ky ka segmenti start bench cut.